Bota ka nevoj për një mona koto dytë dhe unë do të ndërtoja të në durës. Ky është përëmtimi Muhammed Alabar për projektin që do të ndërtoj në portin e qytetit bregdetar. Në një intervjistë dhe në për evisën Arabian Business, dërtu e si më të lartë në botë dhe tra projekteve të tjera, thotë se kur të përfundoj durës si jahtë marina, njërëzit do të shojnë portin më të mahtë të jahtëve në mesde të një transformim që nuk është par kur më par. Projekti votuar tashmë në parlamentin shqiptar, logaritet të kushtoj 2.5 miliard dolarë, dhe drejtuesi kompanis Eagle Hills thot se ka pak vende në botë si dursi ku mund të realizohet një ndër si kjo. Për alabari që ka 30 vite përvoj në fushën e ndërtimeve, vlira e pronos do të rritet shumë shpet. Ku që të blej i pari, minimumi do të shes dy fish apartamentin ose biznesin e ti. Në downtown Dubai dhe në Serbi, vlira e pronos u tre fishua. Në Egypt, pam ka të fishimin e vlira së dërshzuar për vlirësit e mbyll alabarë.